të Republikës së Kosovës është. Qindra e qytetarë të Kosovës zbritën këtë të shtunë në sheshin kryesor të Prishtinës për të protestuar për lirimin e ish-kryeministrit dhe liderit të AK-s Ramush Haradinaj. Protesta zhvillohet pak ditë pasi drejtësia franceze mori vendim për të shtyrë sërish datën e dhënjes së verdiktit për Haradinajn, duke mbajtur atë sërish në lirim me kusht në Francë deri në shqyrtimin e plot të çështjes. Protestës organizuar nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ju bashkua edhe ambasadori William Walker, i cili tha se kishte menduar që drejtësia franceze ishte mes më të mirave në botë. Por me këtë që po ndodh me Haradinajn është një turp. Për të veçuar fakti se në protest nuk ka marrë pjesë asnjë nga përfaqësuesit e partive politike të mazhorancës apo krerët e shtetit, edhe pse lirimi i Haradinajt konsiderohet një çështje shtetërore për Kosovën dhe jo vetëm një kauzë e opozitës. Pasi dëgjuan me radhë fjalimet e disa përfaqësuesve të opozitës dhe personaliteteve të ndryshme, protestuesit u shpërndan pajisht.